A, pas uli i sërti shkon. Pasha nonën po bosh. Tu të pritë më mdol. Ku bosh? Te nona jote. A hup? Për mdoket, kemi hup. Jo, më që ku jenë. A, ka hupin që a Belkiza? Paj. Hajt, ku shkaj së në të bëj qojnë? Ti më bën qojnë? Po, me shumë knasi. Ja, me shëqerë, me shëqerë. Për mdoket, pës Belkizës edhe menja më ka hup. O, sot mira dur t'i paske. Falinderit shumë. O, ti për t'mira. Ne t'i rejt. Asmajt! A, kur dur t'lumësim. Nërë të shpitën edhe jo mamasit. A në kënjë shmërtin e erë? A ditë, uki nuk më hangër. Por në vërtet, nga ja ditë, fillaj grujat më haj. Qa ki i mëre? Mëzhe. Ej, me ka marja të boti a i gore? What off? Ka dal bosh se poja plas funën bardot. Çfarë pisi? Thot ke sonal. Çu më të qot barkit të qu? A ti do të jetë më fut xhoma? Që s'është as vënë as vogë të xhumit. Ej, u ti djol. Hyp ti për mas e për mora letulet nona jote. Ja nona jote. E smeti? Ismeti, meti! Aj që jetu në shehe, është krenar sa s'ka, edhe ka të nari, e marë këtë hava. Krenarin e tyre, s'ka kushetu, gjithë e din, asku s'ka si ka to. Jo nuk ka, jo nuk ka, jo nuk ka asku. Ma mirë, ma mirë, ma mirë se n'ka to. Jo nuk ka, jo nuk ka, jo nuk ka asku. Ma mirë, ma mirë, ma mirë se n'ka to. Jënë o këto molet e dibrës. Bushë ku jënë. Eshku më, shku më tove. Bosh, mos e hap gojen se hasa punin për djath. E mshile pra. Vëllë ku jënë o këto molet e dibrës. Bushë o jënë o nat pusho gjëri i cës pusho o jano o nat pusho gjëri cës pusho gjëri cës o po te kalo o ja hare din moshen o kazan bela o ja hare din moshen o kazan bela ja hare din posha o poje bjeno radi i kez pusho ku jano o këto malet e di i brez pusho ku jano o këto malet e di i brez pusho ku jano o këto malet e di i brez pusho gjoritës o poj. Bosh, krejt e kom gatrua, vesh, kjo kong. A, se dit nuk jesha i e bërbire e mirë. A, bosh. Të kom rru, të kom shef, të kom bo plombo. E ty dur të lumësin, po,
Tash, rrezik me dol jashtune se mos po m'hojn hutat. Bush, ha? Një me kështu, a jetut nëjherë prej nëjtë shkafit? Paj, me dije ten, pes jëm bo me dit, jë, tu s'jëm kur, pes jëm bo me dit. Sa ke diti nëjherë, a? A? Po vëllohi këm dit mirë, po veç njëherë s'këm dit një jetën tem, këm gabu rast, kër jo martu me ty. Edhe halet pasohet e që ti gabimi edhe sot për i nëjnë. Jo, këm gabu une, mës më ha hakun. Non, ty du shumë. Amo, bushin, pikën, teme, dopt zgudzon me ngut. A këti pika i rafë. Mama. Ngu mënësurë shko për thëtë, mëse prek grenzin me kremë nëse e gjonë të zëzën tonge. Më të tim ka gjithë mu e zëza, edhe s'ka sa pun që e zbardhën. E u përjeshi, o su vjene o te guni, o në kovë shajzi, o zborë sa puni. Tau, ta tau, ta tau, tau! O, bjeri bi! Osman! Qu? Ullu! Sa ti e po paru? Ja, jo, ma qëfar paru, jo, falim deres. Une nuk kam nevoj më rru në runa vetë, kur të bëhem i fthjaq? Qu, mërës e të rru në mërësër që s'ka kusht të rru si kjo? Qu? Ta mon puna e di, po nuk jem ka duk fort me monu edhe këtë kusherinin, apo këpëtën. Edhe nuk kam nevoj më rru. Une e rru në vetë, edhe nuk jem paru. A mo, kush? Mdoket je bo parrej. Jo, valoj kusherin, unë ke re, dje, unë ke knaq. Bile nuk e haroj këtë re, kur. A, buksat e to kanë lanë gjumë të thella në trupin dhe shpirtin e kusherinit tënë të përvuajtur. Asman! Qu, amon! Mos në filozofo këtu, se nuk jenë parti. Këtu s'munësht me në rajnë. Qërru ju? Jo, bre, jo, nuk pëdu. Më shu bën diktator të më mështi me zërë më ru. Wow! Qau, kur të thot bushi mu qu mu rujt, se po të rru dreshe! Qau! U, ma mirë është më mru dreshe mu. E dreshi moshklin të hengërt. Le, bi, le. Kishë morë iri pëj grave kë. Vada kishë pas rëja, ja fërshu që atë jenë shëher, so që tash mërzi peko me përmen shëherin. O, asoj i ljumë të dora bosh e i roft mjallt, se bolë mirë ja ka bo. Veç më ka e met i gjamë bosh, se se më ka thirë, e met ju fut e dyja. Vëk, vëk. Vëp, me t'ja vane dhe i stuko dyshe. Me dho dhe i dur tonën. T'hengërt dreshi mëshkëllin t'hengërt. Qka pata s'boni? Se në s'pata i shushan? Mërë dirë këshyrni? Këci prej balkonit, mëse ka thyna i kom. Po s'ka këshyja? E shka me këshyja t'ashtë e pjesë ma interesanti kë ka kry. Isha la kora me kry, edhe e ko thy! Ja me kry s'bje se kry të ko let, a i më por bjen me e. E. Asman, që po ban? O, pingoj dhim të mija. O, që ja zonin e ti gojnë bashkë, bre? O, i një Belgjizë është koma poshtë. E, vëlla me dadëm, të kom pa kur ke këcy, edhe kur këcem penalt e poshtë, vallaj, shkon poshtë. O, i kom sakatu kom, bre. O, vallaj, po pe di. Amon, di mon. Po, që shkom e të një mund ty? O, Asman! Nuk e di. Por, ani, ku të marrë shveshëm kalëzën? O, nuk kom qore pa i këpik të kujtë.
Po nuk mundesh se i ki vra komt. Kur të pshnoshen, më shnoshin e herë. E ku dhe me shku? O, nuk e di, po dika do të me amajte. Me shku sheher, gruja. Kënej malsorja së mle kërkun. Nuk më kam e të kërkun tjetër, o, vesh me shku në mërgem. E valla e bu se a lepri plak që i bin zagartën trag. Valoj po. O, krasim, matë mirë nuk o kërkun. I keni edhe ju dëshprej ju katonor si vallah i aftof një do akademikve të shpartiste. E valla ta shoftof koha. Është kolaj mi aftof se cilit. Po ti më së mërzit se dada po ti bën qarapt me lesh. Qfar leshi? Ku ke marr leshin? E kam qëllë tofen. Ku ku? Në gjyks. Me qaropa me lesh gjyksi tofesa? Po dhe? A nuk pojmë i bodhë se dziglona. Kur të mbjerë me në tofa, ujteske. O, koma. O, kumre. O, e një Belkiza, bra. Më një manë për pak. Askum stasim ka to. Hajti smet se me kismet ki me shkun shejer veç vet. Ha, kur dhe merve shboba. Ko mu që dit? Ha, malësurja, ko me qitë tëm pe i notit. Ha, kul shedra. Nuk ko me pos, më kanë me rej për qdo dit. Ani më thëshin, mas u largo për shpije se hup. Që bol, jam largu edhe nuk kam hup. Që ku jam? Kini hup ju atë hupt. Ju kini hup që kini me të shpija. Po ku jini atë hupt? Ku jini mare? Nanush! Babush! Oj, non! Non? Hajde me dobro, hajde me dobro, kada, čum, čum, čum. Kada, kada, moju sad, moju. Kuku! A po mrenda se jesh ftoft! Kuku, thash kuku! Po mrena! Së di bejni shurdhaft ju, ajni budal, ajni të mzezota! Zezak? Jo mërë s'kemi në këtu zezak? E u zezak e ty... Amen! Askum stasin ka to. Hej! Hej! O, nërde, nërde! O, nërde, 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 hej! Kukku, ma gori! Qen, pjeni qaj rusi me uj pusi. Se të bën mirë. Falënderit shumë. E, nuk tra, hisha e gruja jote mas. Po, qysh nuk omra mas më ka sakatu.
Halo, bëth u shlejkam. Haj se të men. E, me dadën. Gruja dhe speci. Mos me kon djekës, kur gjoz vynë. Po, ram, oke, okay, me të qëllaj pak si shumë, ha? Qëm kam arru allë me shku shiher. Së kam ku me shku. Të rejt mi kam arru. Me qëllësat kjerit, me qëllësat banesës, me kartel të bankës. Sa nuk më kalon veç që të tesh antrop. A, sa i ka rashin kolla maq. A, sa i shio, besa mu thiju. E, ka zëm ti, që ka i bune aso i që u qartë ajo kështu? Paj, me full ka del shpirti. E ka del shpirti? Paj, nuk e di be që ashtu thoi, të shka metë si fjallë, edhe në... Mirë dhe adhe full, qka kem t'i full? O, kështu thonë, pse u qartë ajo, kër më përzuni për banisës, po më vjetë zarbe me thonë. Ale, një pje pa kësaj, e ta nëzim fytin e ma kolla e thu, hajtë. O, më ka përzonë gruja, se më ka zonë me pelë përdore. O, oh, qyqe, a pas këtë ju zhe e pelë, a? Jo, ja, be nuk ka pelë, a fësi metaforë është kështë. Metaforë, qka së pas këtë dhe ju zhe e? Po, hade, hade vazhdo mandit, qka u bu me pelën? O, e gjë belqize, o më ka zonë gruja me një dashnore. Dashnore? Po, me një gru tjetër. Oho, sa mirë. Ti me dy graj smeti pas një, jep jam rrë një. Po për vetë jo me të qyrëk. Mirë, e qka bëjshë ti me ardhë grunë tjetër? E qka bëjshë? Bëjshë më kropësa, bëjshë më tentene. E qka modeli? Qësh me t'kallëcu, bre. Ba... Peden, bre, ti, oj një gjabelqize, peden ti qka këna bove. Ku ka pendit? Mos jep gona të me ty. Uff... Ma farë nëzeti, më rasë nëzeti, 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 e kalzom dhe mosim i zgote vesht se t'leprit. Ku leprit? Marsole, ka dal me nonën, ka dal. Pse non? Po, e tu te musafiren. Oj, non. Ky natën e tu ta vej shkon le. Alain Gjabelqise, sarë për shosë që të marsurën, me nërë, me thonë zemë, rëtë më më kështi, këp! E valla e preksoj, kur nuk i dhjet, ku e katë kërset? Gjabelqize, pusto me deta këshun pashet malsorën gjatë luftës. He me tja pasi shu sërbijes, po t'kallëzhej ma zi se na to ja kishbo. Mos e të t'me dade, nuk t'han, ja. Mu ka rost një mene, me te lidhën 700 gjirë kjo pikput kërë. Kla! Ikput! Ikput! Ma që të një qaj? Po? Poftov të shashti, mos me dit njeri më dridh, po më rrënke. O bosh, apo më kalëzë diçka. Pse i thonë që ti i... Qaj ruse. Pse nuk on qaj knuse, për qataj të vi. Je shumë cirkus bësh, ha? Nuk e di mos me t'pa pas ty, nuk e di a kisha kesh kur njët. A one, unë budolla, ju më konë mërzit kërë e leti. Po pse o bosh? Po, qik, thaten. The në qika për derë t'huj. Kër u rrite, e mëra vesh i gabim e këm pos. Ti se shekon për derë t'huj, po ke dyrë të mija i këthin. Ha, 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 Je thuj pa ti kam këput. Për çka ke a kesh më për... Hahahaha.
Kuku, non. Bosh! Kuku? Që ka bo? Që ka ki? Kuku? Pse më kuka? Marsurja po kish? Po. Ajo se erpin qaj me tofën kish, bre. Kur se këmënime të tërkan? Hiç kur une se këmënime veshtem. Po të shnin, bre, mirë të. Ha? Më ka ros një menge që që kjo marsurja me tofën i ka një por men. Dhe, nuk jam e sigurt. E pse nuk je sigurt që i ka një por men? Po, sa ma mermenja nuk kanë hiç men. Shuk se po bëhet nomi. Nuk në gjinit më asë një shoni për në mërë në qafë. Më të mu tafë am ka marë në qafë. E vëlla, ja i të bon të njëtën se ka qafën e thrash. E vëlla, unë të njëtën këm pas qef me rënu shëherë. Pse nuk po shko me rënu shëherë? E që ishme shko me rënu shëherë? As shpi, as banis. Po me bli një banis. E që ishme bli atë banis? Me pare. E ku ma i marë pare? Me amur tafës. Ha! Tafa ma për para e jep jetën, si që i hapë kuletën. Ani merja dyjat. Dyjat? E, Alajle, qka kem dy folë? Për para dhe për jetën. Uhu, nuk është as kolaj. Nuk është as kolaj, po është e mundur. Qysh? Për shemë, më organizu dhe me bo një protest. E qysh? Për shambull, si kur ta politikant. Au, mos mi përmen ata, ku gërdit nga prej tëne. Ma zi se me gjithë kime në pasur, ja. E, po ka njerë të pjem shetë sytë edhe me hongër dhe shka nuk hoat. E, qysh për thumë ja, bo? Pe që pak. Morëm i bankor, edhe morëm i shkru. Qa? Ha? Nuk për ni? Po dhe po, së s'nin të. Ti, shka duhet me ni, ti nuk njënç, di shka që nuk duhet me ni, ti penishe. Gëm, na jim. Gëm, knej, ata janë pozita. Na jim opozita. Aha. Për njëtë kokën, vështë një u për në lëshim. Bëllë ju, ata janë dy, na jemi dy. E jo, vëllë, ata janë ma shumë. Pse ma shumë? Se tafa o vetë i 700, e maksorja edhe ma shumë saj. Në politikë, në demokraci, jo, një person, një votë. Po problemi është që na i kemë dy vota, ata i kanë dy vota. A mo kur qeni smiti, na i bom tri vota, ata dy. Ata se bojnë e sopi smiti për njeri. A, s'ko, edhe është njeri. Edhe ti numërojt vota. Edhe, i bojmë nata një tri vota, ata i bojmë ty. Ne e bojmë mazhoroncën, edhe fitojmë, edhe bojmë shkatojmë. Mujna me shku shirë, të nga punë të këtu. Hajde më rëgzuar! Hajde më rëgzuar! Që këta është ta bojmë një plan. Plans? Plan, s'fa plonëse, se më plose. Oho, plas maj zemën e braktisur. Ajo shkojmë ka braktisur. I ku nona e mla vet. Fa, kuku për mu që kam gjet. Me fond, bosh. Me fond. Me fond, bro. Me fond. Pa mirë, bosh. O e mira gjithë, a e din ti pëse i ko veshte gotë zagoni? Për me i mshelë mirë veshtë, ku rrenë gjuetari? E ljumi ullë që të kom tyje. Ej, po vishtat me qoj e këm pima e sënë? Qu që të me dhe njo? A e mirë bosh? Mirëm, që shjeti? Që është mërë e 17 qoja? Të ja përshë si ko kalu e gjysë e ditë? Edhe vetëm 17 qoja? E që ditë shme, bosh. Që të me dhe njo, bro? Po, bosh. Që po më përbi?
Dikush paget bosh pas kalujt. Duat drejta tona, duat drejta tona. Ja me hatër, ja me dhun, ja me hatër, ja me dhun. Duat drejta tona, duat... Me dhun, a? Jo, jo, jo! Jem, jem bosh t'i pi! Jo, pi, jo! Oj, ma, mëllësor, mëllësor, gud... Se kena ka bush, jemi gud, pa, përshaj, që? Ej, e shka drejsi një ka dënë me këto letra, a? Na, si opozit, kemi organizu protesta kundër pozitës. Oj, gru, atë ka lomata ke pi drogë? Jo, për nëse shtrej qarë drogë, e? E këso për shkëm e vrede? Po mire, pse protesta, pro pse? Na, po kërkojmë të drejta tona të në përkëmbura nga ju. Në për çka? Jem bosh të hakë! Jo, për shkëm! Jem... Mo, jem të hakë këtë hakë! Nuk bën me hongë kusherin në tanë, se ne imë një gjoku, nuk hoa gjoku... Po, qëfar e gjoku, mërë e gjoku, zbë dhe që mu martua, me për me të hongër? U atë grisë në gjoku, nuk hoa bosh! O, e njëtë, ove, pak ka shumë është e njëtë, edhe mërtesa të hanë. Ej, ati shka, leni fjord, edhe hajte futur një mranda, të pisedojmë dhe shpallas në programin tatë. Hajde mrena! Nuk hy mrena, dua të rim jashtë! Po ju jashtë jeni! Inja, Belkize, po me ndonë se... Ashe, Inja, Kize, po me ndonë që... Ti pas ke fillu me ja ledzu me ndimet në në stërë gjëtë! Kjef t'i pita, myti këtë hudumë! Unë jam zëdhënë si opozitës. Zëdhënë si qka? Lëmë push! Lëmë t'ja ledzoj poezitët gjëtë fishtës këti hudumi! Jo bre... Ne duam demokraci, jo diktaturë. Dhuna është metodë diktatoriale të cilën ju nuk keni drejt të ushtroni ndaj nesh. Po pse, po kush po ndalon mua? O, për konventa e Gjenevës. Lësham bosh? Jo, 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 lësham, lësham bosh, lësham, lësham. Nga këtu ti, une jetoj, veproj, si pas konventës Qikatovës. O, i një Belkize fol, bre. Si jeni? A jeni mirë? Mirë jemë, po hajtë dhe një mrena, e flosëm si burët. Unë jam grua i hoptë. Edhe unë jam paka shumë njëjtë, ha? Gja Belkiza, i këmë. I këmë. Hajtë futë në mrena, hajtë, hajtë futë në mrena. Mrena, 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 mrena. Futë mrena, futë mrena. Askull s'ka si ka do. Gja Belkise, unë që i du se t'kan me t'nartë, s'ku me pas pina i Viagra. Unë gjam! Ishtë mos me folë njëri këtë shpi. O, ti ma mirë mos me folë që shjeti, o, zoti malë. Ty mos me t'folë gojat vletë bëtha! A bon për veç me folë, shka veç pak. Folë në pas shka me thonë. Duke parë vullnetin e gjysmës e familjes, është mirë që si pas parimeve të demokracis, të përfilet vullneti i tyre dhe të merret në konsiderat shkuarja në sheher. Qa është thuasht? Kurën e kurës! E pse kushëre? Se kërku nuk ka ma mirë shtetë ka tonë! Edhe pikë! Qudice! Du me shku në sheher! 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 Bërmo! A, mërë kusheri, mërë kusheri! Edhe që toja pas ke mësua! Loj kusheri, kur ku morë në këtu, i një Gjabelkize, edhe i smetim kanë kalzu që përdojnë gjithë herë me shku shenë. Po, shashtu është, ta gatë që mjën konë, veç kanë prit benzinën tonë, për me i
qutin sheher, ti ju pas ke fuat mirë për shera, pa? Këtel, a mo atje shumë mirë. A, shumë mirë. E kalzon ti mua, çka pas ka të mirë? Po për shemo, burat janë shumë mirë. A, kështu si puna jota, apo? Edhe gratë janë të mirë, a? E, si shaja si t'kon dhjerë me shkelma për dhjerë për jashtë. Ko asfalt në të nëndë. A, nesaka. Për asfalt, në drenicës, o nuk jalëshojmë renin, heq kërkujnë Kosovë. Hajde ren, hajde. A ko ajrë poster? Jo. Bërlog, a ko? Ko. Ku nisesh me shku e diku, a më rinë ku? Pa, ka më si, vesh në kuzhinë. E, kur del në shëjër, atë hojnë qëjtë? Ma, ma, ku për qenë. Ma, ma, së me vëndi. E, bro, a peshe, se... Kurku nuk ka ma mirë se në këto. A, kur që, ma ke prunë që të me këtë fare frejene. A, di qka, ti edhe Marsolja rini këtu. Ingja Belqize edhe Ismeti le ta bleni banes dhe le shkojnë shëherë edhe në poshkeme ta. Po a? Ane marë, shkojnë, kërkur shpyrë nërë, hajtë. Po nuk kemi pare, du të me në dojnë partë me bleni banes. A, pare. Pare a janë nuk hargjuhet në shëherë. Pse mos i ki pare të falcë? Pare a janë falcë, pare a janë është elonën njërës. Pa një dhe i terën pak edhe kërim punë. A dy të tjesh e gjenazë një arë ati. Amen. Ku që farë cigar luk i madhë? Ma i madhë se i babes. Karon fije, kësaj botët ba me lamsh. Jo as aj që rinë nërhije, e as aj që digjet nga didhi i lasht. Dikush e dëndetin malin, e dëndikush tjetër. Aqsa ka njerë s'ka dhe shije, në këtë botën shumë të vjetër. Aj që jetën shehet, është krenar sa s'ka. Asku s'ka sin ka to. Jo nuk ka, jo nuk ka, jo nuk ka asku.